Faleminderit njerëz që më keni zgjedhur lider. Do të bashkëpunojmë, do të punojmë së bashku. Sukses. Faleminderit. Atëherë, detyrat kam zgjedhur mendo kështu. Fationi me Ledionën do të jenë te dushet. E dini punën, domethënë edhe dushet i lani edhe pjesën e grimit. S'kam nevojë më cek. Tapetin Albi me Gracianën, gjysën e shtëpisë. Që është ndani ju e dini? Këta e ndajnë vetë, këta e dijnë që është. Që dojnë njoni krejtë shpinë, të nesmen tjetëri krejtë shpinë. Gjithë tapetet e shpisë? Po, gjysën njoni, gjysën tjetëri. Në regullë është, unë e di që akon bo. Së janë shumë. Se është hapsirë shumë e madhe, është gjynami alon njonit krejtë shpinë. Po. Janë shumë e janë pak? Po, të lavanderia është egla, qka do që kene, do më thonë me la, me pyt, me e keni eglen. Rikja e kontrolon kretë ushqimet, se do që pileni jashtë mishat e këto që përprishen. Jo, gardian, s'kime bo, po thjesht me nejtë. Thjesht me i kontrolu. Okea, do me pastru në kushim, pra. Po lirini të përfundoj Vesa. Po, Erjola me Meritonin do jenë të living, do më thonë pastruot krejt të tavolina. Poltronet, këto papër. Koltuqet. Poltronet. Dhe që se këto po bëjnë këtë pjesë, dhe të bëjnë të tapetit. Dhe unë Albi ndajnë dhomën me tapetit. Gratiano, ndisë mikrofonin. Albi ka kërku që mi bo krejt shpim vetë. Edhe unë i këmë thonë me Gratianon mi bo. Kështu që tapetet e krejt shpis... Po, tani pjesën tjetër, a mund është mi po ti, se përshatoj këmë vënu dy veta. Mirë, mirë, ti e di unë se vejnë diskutim, kur të kemi përplasje, përstaj është gjithë tjetër. Jetë pi Vesa. Okej, shumë mirë. Juli kam i la dritaret, pasqyret, krej shpisë, gjdo ditë. Gjamin e madhë. Po, gjamin dritarja, është kjo krejt, gjamin e madhë. Edhe të frigorifereve, edhe tualetit, edhe të dhomës, të gjitha. Gjdo ditë. Më falë, kanë ankesa të për këtë gjënë. Rikja dhe Lediona kanë ankesë për këtë detyrë që po mjepë. Jo, po temi që të bërë që të ditë në këta. Këtë vendosë ju si lider, tani i randani. Gazi, me gjithë artën, kanë ankesë për detyrën time. Si unë që kështë, gazi me artën janë të obori, do më thonë të bari. Kretë kanë më kujdes për atë pjesë. Romeo me gjithë lisin kanë më mbledhë kretë më beturina të kretë shpisë prej dhomës, të grimi, të living edhe të bari. Edhe i hidhën të një vend i caktuar. Sërë që ti mërëni, në gjithë dhomë, më falë pjesë. Të dhoma gjumit është Dea dhe Roza. Do më thënë, enda një dhomën në gjysë, njona merë një pjesë, njona një pjesë, përvec se kretë duhemi regullu shtratin e juj, nëse ka pa regullësi, pak natësi, valigjet, kush du të mi mbledhë kështu, ju jeni përgjegjëse për atë pjesë. Guzhin, lavanderizë... Për të pastruje e murë, po. Dhe vëzën ti këto dy e për i lënë bikqyrse. Jo në bikqyrse, kanë më kujdesë dhe për krevatet, se unë e di, këmë pastru. Për krevatet e mësë të cili vetë, nuk e bojnë të gjithë. Nuk e bojnë të gjithë. Unë këmë pasë rrasë, këmë regullu të gjithë dhe para projmet. Ma mërë dhe mua, këtë dhe ata rrashojnë me një gjithë që të zjerohet më shumë. Bëjnë dhe më këtë Po dënë edhe dhomen, bashkë me rozën, po dalo. Do jemë që do jemë të tapeti, këshu që... Okej, Dea, a mund është me dalë të kuzhina, bashkë me Hejdin, Ilnisën? Po. Okej, dalë vetëm unë e në nuk lajdatë. Jo, e në këna zhjës, e këna me prosit pjata plastike, këshu që e këna letësu procedurën. Vetëm se duhet të nxertëm dhaja me i la. Se këna duhet në orë vej kuzhinës në njerët, pjata...
E po tash, ku të bona o lideri, le të sej pak punën, si ranoj. Kush ka me tjetër? Igla! Jo, jetë ti me Gracianon. Kërri ke duhet a kesh gati. Me i sistemu sanët, kush e lën edhe kravatin pare gullu, ose kush e lë valigjën hapur, keni plëtsisht drejt, me i thonë mledhi, e të tjerë, të tjerë. Rikja është ushqimet, kush i lën... A ne i knej më kujdes. Dejan lëre në frigorifera, kalbi e ushqime, shtë hapi kanata, ti sistemoj se ja carë dhe nduar. Edhe ku të vim, për shumë haqë, më në të një sistemu rikja me këta që janë në kuzhinë. Qose vjen njerë të kanatë. U bom gati 3 javë në këtë shtëpi, dhe vëndi ku vendosim lugët, pirujmë cikat, duhet pastruar. Kështu që këto përgjegjësit e kuzhinës... Ju qeni në kuzhinë, pa keni parasysh... Mund të fusi në lavastovilje, se me dorë... Ndoshta dhe frigoriferin pak me sistemu e kështu... Sara ishte shumë e mirë me bëa të punë në frigoriferit. Sara, ishte shumë e mirë me bëa të punë në frigoriferit. Organizim kështu me si pas njërave. A do mi bo? Varet me të jam në kuzhinë. Jeme i lisën? Tani, ajo do jetë diku gjithmonë. Pa, pa, e ti. Nuk mund të evitojnë. Po, në tualetë e qëtash i caktoj. Njerën të si përfaqë, po, me rotacion kam i bo. Kretë qitë e qifte, dy meshkujte tualeti meshkujve, dy vajzate tualeti i vajzave. Vetëm theksot kam zemër. Po, po, me emë. Dorezat, ne i porositë 100 palë në solën një. Jo, sepse duhet specifikoni... E kam bë në klapa, 100 palë. Shumicë, dorezat. E kam bë në klapa. Atër, Vesa, kur të futesh për budgetin, duhet të sjerosh. Dorezat nuk janë nga këto plastika e fort, por janë një përdorim, nga ato që përdojnë doktorat. Shumicë, po. Janë shitën në përmarkete, një pako ka 100 copë brënda. Okej. E bëmë e gila një përdorim shetë. Të patëm e korinorin për tualetet, për të lomët, të gjithë që janë peshqiret, kush le robat, për shumë Graciano, e ka bërë lomën atje. Vesh pak, është Egla. Sara dhe Bardhe... Peshqirët nuk i mbledh. Kush len roba... Qëta janë atje? Në për korridore, në për living, në për dhoma, kështu që i shpërndojnë si bomba atomike që shqipet. Të dushi, ju lutem, për gjec, mi marë, ju e dini shka bëni me ta. Okej? Po. Po mirë dhe, po mos i... Jo, për krevetit jo, ato jo në regull, po nëse në mes dhomës... E ka në të qika dhomën, kështë që në regull, edhe Graciano. Po duke se rovën në vetëm. Te banjo, t'ju lutem. Për shambull, Graciano me Albin të nëzojmë, është sëtë. Fationi me Gazin, është nesër. Të banjot, qifte, me rotacion. Po të e bëjmë shu, njëri në mëngjes, njëri në darkë. Po, njëri në mëngjes, njëri në darkë. Të dy veta së futesh dotë. Jo, ka nevoj shumë. Ka shumë nevoj. Dyherë një, dyherë në ditë. Romeo me Lisin, të ejten. Qysh? Po pra, njëri në mëngjes, njëri në darkë. Jo, mërë dy për një herë, njëri në mëngjes, njëri në darkë. Njëri rritë e dera tjetërin. Nëse smesin qifte mo, pra përsëriten Gazi me Fationin, qifte të njëta, nesëmi të bënaj tjetëri, do më thonë të martën vazhdojnë lideri i ri. Okej? Ke Lisin. Caktova Lisin, mërbla. Jo, si ka caktuar Lisin. Për shka? Për mbeturina akum caktu Lisin me Romeon. Këtë shpis. E caktova me Romeon, nesër janë. Ti e sot me Gazin, nesër Romeo me Lisin. Sot ishte Albi me Gracianën. Unë partë dhije bërra unë. Po, dhe mo, ka dy veta. Qysh? Njërën duhet jetë për mua për plerat. Se vetëm i mbledhe i të nëses. Jo, nuk ka mu bo kjo një herën ditë. Kjo ka mu bo tre herën ditë, do më thonë. Para ditë e mazitë edhe në mramje, se që shpilen një shishet, kanachet, në për rrug, nuk është etike për syrë në publikut. Unë e kuptoj këta. Jo, po dhe dhe ti pastroni, ti hishë një këtë këtu. Po dhe, për ndryshe, ku t'ullin të rjez, ju lutem, ku t'ullin të rjez, më ongër buk, nëse ka mundësi pjatën e vetë, me hedhë nësë është plastikës, ose me lanë nësë është... A dhe plastikës, edhe mund t'a lesh dhe t'a mbledhin aty, se blokohen ato kazanat kotë.
Skepsi bllokon koshat kot. Plastike po kalon. Kalon njëri me qesin mbi gjithë apo po po po. Ne Vesa kam një sugjerim për pjesën e grimit, që të bëjmë një kërkesë për një kosh tjetër, sepse kam parë për një kosh tjetër, sepse kam parë në Prime kur dalin